konsiderohet si porta kryesore në Shqipëri me gati 20% të ardhurave doganore. Kështu e ka qua i tërministri Brënqëm Sander Lejshaj portin më të matë të vendit ton, gjatë mëngjesit të sotëm ku shvilloj një analiz pune me autoritetet kryesore që operoj në portin e dursit. Gjatë këti takimi, Ministri Lejshaj është shprehur se nevoja për përmjërsim në portin e dursit është e jash zakonshme. Duhet të, të jemi të fare të qartë që nevoja për përmjësim në portin e Durrësit është e jashtëzakonshme me gjithë përmirësimet e bora, dhe të cilat konstatohen lehtësisht për secilin prej nesh i cili ka frekuentuar këtë port në cilësi të ndryshme, qoftë si udhëtar apo qoftë si punonjës i shtetit, konsidero e, konstatohet progres, por ama është po ashtu e rëndësishme të të shënohet që nevoja për përmirësim është e madhe. Ndër të tjera, Lesha i thase problemi kryesor këtu në portin e dursit, ka të bëj me faktin që duke që në portin mëj math në vend, ka edhe shumë autoritete, e për këtë arsye, porti duhet të arri në një nivel të lartë integrimi, që të funksionoj si një entitet i integruar, jo si disa entitete si që ka funksionuar prej shumë kohësh. Ndërko, edhe sondajet e bëra së fundmi mi kanë treguar si pas ministrit të brendshëm faktin që ka nevoj për një ndërhyrje më të thellë. Më së fund mi gjatë një kontroli në strukturat e policis kufitare, kemi evidentuar problemet rëndësishme të cilat tregojnë që nevoja për ndërhyrje të thella në drejtim të përmirësimit të standarteve të funksionimit të të gjitha institucioneve që funksionojnë në port është të lartë, kështu e kam bëllur fjallën e ti, ministri i brendshëm Sander Leshaj.